këto shkollat duhet t'i kenë qik më në kujdes, sepse po bëjnë shkolla njerëzit, po dalin gjithë. Në shkollat e Enverit ishin si universitetet e sotshëm. Qa është UFO? UFO është universiteti. Apo provonar. As universitetet e sotshme nuk janë në shkollat e Enverit, UFO universiteti. Tani kemi përparuar, tani nëse kemi një problem në matematikë për shkak nuk e zgjidhim dot, pyesim ChatGPT-n edhe ne i bëjmë me mend veç. Po flasim për ChatGPT-n. E përdorni? Po. Po e përdor zakonisht në shkolla apo? Detyra, testime, edhe për ndonjë pyetje që kam kështu jashtë mësimeve. Kurse juve vini atë telefonin edhe i bëni me telefon. Si është më mirë me mend apo me telefon? Më mirë me mend, sepse telefonin mund mos ta kesh ti gjithmonë. Si këta po i mësojnë kësaj telefonit? Ti ke muhabet me inteligencën artificiale. Jo, më shumë, inteligencë artificiale më ka ndihmuar shumë në jetën time, e përdor për shkollë, për shumë gjëra. Edhe jam shumë i nevosh. Nuk kam përfitë fjalë rrum, po vara se jam nga Korça. Çdo gjë e bëjnë teknologjike. Ta bëjnë shumë mirë që e bëjnë teknologjinë. Edhe ministrin e kemi me inteligencë artificiale, ku ka më mirë? Të kuptoj, dakord, po kushte kam atë telefonin ku do vete unë? Ti bësh veprimet e matematikës me inteligencë artificiale apo me mend? Me mend, se mëson më shumë. Për çfarë përdor inteligencën artificiale zakonisht? Nëse nuk gjen ndonjë ushtrim ose ndonjë kështu mund të pesësh atë dhe ti nxjerr. Po. Flet shpesh me Flas. me kë? Me veten. Me kë flet? Me inteligencë artificiale, me ChatGPT. ChatGPT. Po. Gjitha veprimet Po, me ChatGPT ose me mend. Varet. po e përdorim shumë ChatGPT. Në shkollë. Në shkollë apo në provim? Në shkollë. Po në provim e përdor? Jo, nuk na e lejon telefonat. Telefonat kështu fshehur. Kur e fut në edhe po. Sepse telefonin mund mos ta kesh ti Si gjithmonë. këta po i mësojnë kësaj telefonit, çdo gjë e bëjnë teknologjike. Ta bëjnë shumë mirë që e bëjnë teknologjinë. Edhe ministrin e kemi me inteligencë artificiale, ku ka më mirë? Të kuptoj, dakord, po kushte kam atë telefonin ku do vete unë? Po se pa atë telefonin? Kështu që unë duhet ta di herë me mend, të di sa bëjnë 4x4 apo 5x4, pastaj telefonin qofse ngjit në ai truri edhe se ashtu do mund ta bëj, por jo mos e di se sa bëjnë 2 dhe 2. Pse po e bëjnë këta? Të rinj tani nuk dinë se sa bëjnë 2 dhe 2. Do në çdo gjë me Ç'është telefon. problemi që këta nuk dinë? Sepse nuk vjen në shkollë kot, shohin bagnat e shkollës, nuk shkojnë në shkollë për të mësuar. Mësuesit shohin ku të lyhen, ku të ngjyhen, notën nuk ja japin atyre që mëson, por ja japin atyre që i jep rushfet. Duhet Kjo edhe në klasat e para thua? Keni ardhur për ekskursion për çka? Supozoj të vinim në Kruj, po ndaluam këtu për Dalë rrugës. Për çfarë pyet zakonisht ChatGPT? detyrat e shtëpisë. Po jashtë mësimeve. Vetëm në klasë dim ne. Për sa kohë më harxojt interneti, po ju hapa spotin ja 5 vetave. Që në klasë e parë, Klasë unë e kam pat shkollën problem, unë kam pat që në shkollë fillore kam pat probleme me çunin tim. Pavarësisht se çuni im ishte shumë më shumë dhe doli vet. Por Problemi keni pas saktësisht me çunin, për shembull, për sa për këtë arsye. Ishte me 10 dhe i vinte 9 për një se nuk di të kërcej, nuk di kështu. Thjesht për mos marr atë fletën e lavdërimit. Nuk i jepte notë të mirë sepse nuk krifte mirë flokët, do thuash. Bravo, don që ai mos merrte fletën e lavdërimit, ta merrshit ti që i jepshe lekun. Pavarësisht se ai me zgjuarsin e tij i fitoi të gjitha dhe fitoi dhe shkollën. Por nuk është zgjidhje kjo. Është zgjidhje. Sipas jush kush është zgjidhja? Ky është një turp, domethënë për mua është një turp. Unë jam tradishën në Umën, domethënë jam me atë, jemi tradicionale dhe kështu janë edhe kanë flas para Nëse këtu në amerikanë. Shqipëri e kanë futur këtë gjë. Këtë po çdo gjë këtu është mbrapsht, ç'mund të pres. Çdo gjë është mbrapsht, nuk dua ta them se Europa e detyron Shqipërinë të bëjë dhe kjo si të tjerët. Prandaj unë jam dakord, më mirë të mos futemi në Europë sesa të pranojmë ato kushte jo të mira. Sipas nesër është zgjidhje që të futen në shkollë, të futen të mësuesit apo edukatorët, të futen të gjithë ato që kanë mësuar. Jo ato që janë me mik, jo ato që janë me parti, po të futen ato që janë me nota të mira. Pra ti je kundër inteligencës artificiale në shkollë. Jo, jam me inteligencën artificiale, nuk them që s'jam, por duhet që dhe të mësojnë. E kupton, nuk duhet vetëm inteligenca, duhet dhe të mësojnë. Duhet të jenë korrekte, mos mbajnë hatër, mos kenë të vesh dhe në për spitale, jo xhepi dorën te xhepi sepse edhe ajo nuk është zgjidhje. do dalim po.
Do dalim të lypim në rrugë, po u futëm në Europë. Duam të dalin të tjerë nga Europa, ne jemi më të mirë se ata. So, kështu ika. Respekt e qofshi mirë. Edhe ju, Pafshim. Edhe ju bashkë mbarë. Keni pasur një rast në spital që keni futur? Jo, unë nuk kam patur, se unë shqyqy zotin i kam bërë në Greqi çdo gjë. Atje i kam pa lek dhe nuk kam... Ku është më mirë, në Greqi apo në Shqipëri? Të them të drejtën, doktorat në Greqi janë absolut, të them të drejtën. Kurse këtu një operacion nga më bërë një herë nuk ka ardhur doktorit më shofi, apo të më pyesja je mirë. Atje një operacion të bësh, do të vi doktori 30 herë të pyesi. A je mirë apo Tu nuk vjen doktori sepse ti nuk e ke dhënë aq lek sa do ai, apo nuk vjen se nuk di? Jo, nuk e di këtë, ndofta që ka atës, nuk di çfarë të them. Unë një operacion kam bërë këtu dhe kam ngele pa kënaqur. 5 operacione që kam bërë në Greqi, jam shumë e kënaqur. Respekte. Qofsh gjithmonë shëndosh e mirë, mos bësh më operacione. Të pyesim ty profesionist. Isha mësuar më përpara, po tani që kam ardhur, jam me këmbë në tokë, kam ardhur nga Amerika, kështu që tani e shikoj se ç'bëhet këtu. Dëgjoj, pensionet atje janë shumë mirë. Janë për aq sa ti punon atje me 10 vjet merr pensionin. Do të thuash ti është 740 për 10 vjet, por atje shteti ti kompenson dhe pjesën tjetër, ti jep ndihmë, ti jep një pension social, domethënë government, si themin e federal state, domethënë ti nuk e ndjen fare atë. Ama çmimet janë rritur 2 fish të apartamenteve dhe qerat. Unë i ka pikërisht nga qeraja që se përballoja dot një studio, garsonier, 1.600, 1.700, 1.900 dollar. So, kam shtëpinë time këtu edhe por i këtu në qendër Tiranës. Çfarë do të bëj? Tu sapo kanë qera? Jo, e kam time, e kam personale. Duke qenë se ju keni jetuar në Amerikë. Si Kam është një kjo jetë ligj? shumë cilësore. Si është ky ligj për barazin gjinore në Amerikë? Jo, s'është atje nuk e kanë aprovuar. Atje njihet vetëm nën baba, nuk mund të quhesh një prindi 1 e prindi 2, jo, nuk është aprovuar. Ky është një turp, domethënë për mua është një turp, unë jam traditional woman, domethënë jam me atë, jemi tradicionale dhe kështu janë edhe kanë flas për Mos e këtu në Shqipëri Amerikanë. e kanë futur këtë gjë. Këtë po çdo gjë këtu është mbrapsht, ç'mund të pres. Çdo gjë është Europës. mbrapsht, nuk dua ta them se Europa e detyron Shqipërinë të bëjë dhe kjo si të tjerët. Prandaj, unë jam dakord, më mirë të mos futemi në Europë, se sa të pranojmë ato kushte sepse do jo bjem të në mira. zero. Në zero. Pra ti thua që nëse Atëre hyjmë në Europë do dalim të lypim në rrugë, po u futëm në Europë. Duam të dalin të tjerë nga Europa, ne jemi më të mirë se ata. So, kështu ika. Respekt e qofshi mirë. Edhe ju, Pafshim. Edhe ju bashkë mbarë.